Rikëthejmë në Insider, jemi në pjesën në nëzet debatit për mikrofinansën, pak më parë po flistin për nëmrat e interesit dhe duhet të vazhdoj diskutimin me Dorin Ramën. Tani, pjesa e biznesit, për e që komentuam pjesën e kredisë konsumatorës, varion nga 14% në 94%, sërrisht në skajet janë edhe më të shtënjta se sa, se sa bankat. Êshtë të vërtet kjo gjë, është e njëta gjë, sërrisht që ke një kosto financimi, një të argument? Uh, yeah. Kosto kemi, se burimi fondeve, e fondeve nuk është nga depozitat. Me gjithë të e, të pak të institucionin që përfajtësoj, mesatare në kam më të ullit se 14. E, që do të thotë që të pak të në gjysma janë, ose më shumë se gjysma janë, janë në 14, dhe ju siguroj që të pak të në 4 banka që më vinë mëndë e kanë në përfashën dhe 100.000 euro e, normën efektive të interesit në më të lartë se 10.9. Që do të thot që... Që do të thot që nuk kemi edhe ishtë largë dhe që do të thot që nëse një klient aplikon për një financim, a a ja vlen a, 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 një mori elementës që mund të diskutojmë a, për të kursuar një dy pikë përqindje? që rezja është shumë e gjerë këtu nga 14, 94, apo... se vajet nga fokusit jo, dhe nga kontributi, Por, unë di e pak të pakët nga gjithë raportime, sepse ne raportojme dhe pasurës financiare në bankën e Shqipëri, sigurisht aty e dhe mund të shikohen. Ti mund të shiko, shikoni shiko margjën e fitimit të gjithë institucionale, qëndron në parametrat pra margjën e fitimit po flasë në kundrejt vlerës e financuar dhe të hedhur në trek në gjithë vitit, që ndronë gjitha në të dënjitën parametrat, 14-15%. Nërgoj, që vetëm një bar kafe, margjë e fitimit e ka 30%. Pra, duhet që ndrojmë aty, dhe neve sot, sigurisht nuk, nuk i kemi këtë shifra për t'u atreguar, por e gjitha është... 14% dhe 30% është njëta histori, histori me... Margjë në fitimit. është një njëta histori me flinë, me copa po, dhe me tepsi. Po, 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 po. Që që Ka 15% e një tepsi e është më mirë se sa, se sa 30% pa, e një tepsi e një tepsi. Po, unë mendoj, A, aty pastaj uh, mendoj që 15% e gjirës e një sistem, të sistemit bankarë sigurisht është maj larë se 15% e gjirës që ne, si institucionën financiare, financiare bëjmë. Po flasë, se marë shfitimi për kundrejt të vlerës e financuar. Pra, në qovë se shikoni uh, fitimin neto të, të gjithë kompanive uh, të mikrofinansës kundrejt vlerës totale të financuar që ata kanë hedhur në trakt për një vit, atërë dhe të shikoni që këmë marsh ngellet në, në nivelin 14-15%, për thuajse për gjithë. Por, e tha dhe zotin muqa, Të gjithë institucionet janë të ndryshme, qëfar dhe sot fokusohen në produktet të ndryshme, ka produkte që janë të lira, ka produkte me zero, ka produkte që fokusohen në angre dhe janë më të lira, ka produkte që fokusohen në një biznes të caktuar më rralë, pra në varsi edhe të klienti që t'i shërben, sigurisht dhe shmimi ndryshon. Dhe ne dhe kemi produkte të ndryshme, në brëna mikrofinansës egzistohen produkte të ndryshme. Kemi dhe modelin e kursim kreditit, pra shëgjurivit kursim kreditit, cilët financojnë vetëm antarët, cilët kanë, kanë kanë uh, lidur uh, depozita, pra kanë lidur uh, logari i kursimi me shëqatën. Në qëfëse do të të krasonë me, me Europën këtë norma interesë, si do të ishën? Uh, me Europën uh, varet nga produkti. Unë nuk mendoj që mikrofinanë uh, në Shqipëri është më e shtrejnëta. Uh, ne i krasojmë me vëndët e Balkanit, ndoshta sepse kemi më te për informacion uh, me ta, Uh, që ofë se flasin për kredin konsumator, absolutisht që unë e shof është më mirë, pra që ndronë dhe mësë në nivele të, të njejta, ndërko për kredit për biznese, me sënë drejton edhe për agron, uh, nuk është se kemi bërë në njëherë krasim përse i përket qmimit, por kemi bërë krasim përse i përket cilsis për të folit, uh, ku ne që ndrojmë në një në një nivel uh, të pranueshëm, edhe të mirë dhe të thojë janë me vëndet e Europës, dhe nuk nuk kemi bërë krasime përsa i përket qmimit, përse qmimi i produkteve sigurisht varet nga vëndi, dhe më thënë edhe nga, nga... Me gjitha të sigurisht është interesante për të bërë, do të bëjmë, do më thënë në vijim. Një emision në të kërkon të... Do të shkërtimisht të duat që të kalë edhe në... Do të thosha kjerë, fondi besa në fashën e kredive të biznesit, pra në fashën e kredive mikro, është në nivellin e të sigurisht që këto margji i diferences lidhet dhe me atë përsaktim që unë, unë, unë përpoj që ata shpegoj që vlerë të shtuar, që proceduar më të thisht, që, që, që sigurisht basin risk në ndërmarin për këto kredi. Nërsa krasimi me vëndet e bashkimit Europian, sigurisht është pak i bështirë, krasimi më adekuat do të ishte me vëndet e Balkanit, me cilat të ndajmë eksperiencat të njashme, ndajmë riske të ngjashme, sepse risku është element shumë i rënsishëm që ndikon në përsaktimin e interesit, dhe karakteristika ekonomike të ngjashme. Duhë të them që në vëndër bashkimit e Europian, shumë institucione mikrofinansiare subvencionohen nga qeverit e tyre për projekte të saktuara, për nësë këtër projekteve që të qasën me kredi për shtresat të marginalizuara, sigurisht të vëndër kanë kapacitetet më të mdhaja, ka një sistem bankar shumë më të perfekcionuar dhe kanë, dhe kanë mundësi që parmes projekteve të qasën të këto shtresa. Shqipër jetë dhe vëndë dhe Balkanit nuk i kanë këto mundësi, shqyë, dhe një element dhe shatë shtoj që, si që tha, norma e interesit ndërtohet, ose dizenjohet, duke filluar nga, nga bazës ajkështë kostë e fondeve. Ju si që dini, nivelli euroborit, është të rritur ndjeshëm gjatë vitit 2023. 3.6 3.9, 3.6 aktualisht 3.7 Dhe, dhe parashikimet e bankës qëndrore e Europiane e në që nivelli e Europoj do tjeti til minimalisht edhe për gjatë vitit aktual. Dhe ju e dini që nivelli e Europoj është elementi basë në bitë të cilët donatorët e ndryshëm ndërtojnë, ndërtojnë në aspektin financiar, pra shesin kredit të këtë institucionet tona. Pra ajo merët si referencë. Këto parashikim, sigurisht... Pra, që në qëfësë të fosë, kishim këtë periud, norma është interesit të lartë, ta ndërkom të arish, mund kishim një, një reflektim më të mjërë edhe në tregun shqiptar. shqiptarë. Edhe një moment të vetëm, që të do të desha të aseksoj, duke që të racional në kohën televizive, gjithë me faktin që ne aplikojmë në interesa fikse. Hmm. Për gjithë periud... Të pa pandrëshushme. Të pandrëshushme, të pa agjustuara. Do të thot që ne marim një risk në bivete, sepse... Njëveli parashikimit mund tjetë për një periud dy vjeqare, nërsa mardhejnë me donatorën një kemi për periuda më fatë gjata, ne i shesim kredit tonë me interes fix, që në momentin e në shkrimit kontratës, që normalisht operatorët e tjerë të mësishëm, si që janë bankat, me që krasimi po bëtë me bankat, kanë mundësi për mes kontratave ti ajustojnë. Arsye se pse ne aplikojmë norma fixe, lidhët me, me tipologjin e tregut ku ne operojnë. Në kërë element nga i herë në blizhojt. Po, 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 atërë dhe bëjmë emision Iphone-i në 100.000 lek të reja kredi, interesi është 1.9% në muaj. Për një vit, paguan 22.800, përveç në 100.000 okay. që ke marrë. Për ma efektive, ka shkam për të Reale, lek nga gjepi, ke marrë në 100.000, do paguash 22.800 shtes për një vit. Mund të verifikone. Ok. Për po është, me, e thënë me, me gjithë thjesht, sa merë, sa jepë. Efektive, nominale, mund të konfuzohen njëzit. Merë në 100.000 lek për iPhone okay. ose Samsung, për një vit paguan

kërkon një analiz më detajuar në këtij pjesë. Po, po, varion sigurisht edhe shumë nga <laughs> nga, nga secili. Qoftë <laughs> se bën iPhone dyqan. Ndërkohë, uh, i referohem analizës së anketës që ju keni realizuar si shoqat me besoj uh, kredimarësit tuaj uh, për fillimisht të prekur nga rritja e çmimeve. 66% deklarojnë ndikim negativ, 26% disi negativ, ndërsa që nuk janë ndikuar ose madje edhe janë rritur të ardhurat, rritur gjendjet financiare janë vetëm 8% në total. Uh, sa i takon analizave në detaje. Si pas anketës, amës shohim që uh, familjet shqiptare që kanë pjëcuar nevojat dhe kanë kursyër, që arrinë kursejnë avetën 8%, uh, kanë pjëcuar nevojat për muajnë pa kursyër 74%, kanë hasur vështirësi, por nuk janë drituar institucionet financiare për të marrë kredit 22%, por 20% 4 në 10 familje, 2 në 5, kanë marrë kredi dhe kanë uh, ullur shpenzimet. Uh, do të anisë me uh, Zotin Rama, uh, sepse i lëme edhe pak më pak ko televizive në fund të, të pjesës të shkuar. Êshtë uh, ndjerë kjo përkejsim i, i gjendisë të klientve A për shak krizës? Uh, jo në mënyrë specifike, të më drejten, pak të në anën e bizneseve, ne nuk finansojmë individ, po nga anën e bizneseve nuk kemi parë përkejtsim. Ashtu si edhe indikatorët e amës edhe indikatorët tonë cilësisë për të kanë qenë përmirësim mirësim gjatë, po themi, tre viteve të fundit. Kështu që, jo, absolutisht nuk shofim një përkecim Ok, uh, ndërko, uh, Zënja Muja, komentujme dhe këtë grafikës së bashku, që për qëfar kam para shqiptarët, për ushim dhe roba për ripur pa isi shtëpjake, 58,8% mund blinë pa isi shtëpjake, 20,6% për ushim por vështirësi, madje dhe për roba, 11,1%, dhe në fund fare, për të i komentuar gjitha, as për ushim 3,4% dhe pasaj të luksi vetëm 0,7% e, e anketuarve. Uh, kjo duket në fakt si kur... Nuk është një ketë që përfshim vetëm klientët tuaj, si ku reflektonë pak edhe gjëndi financiare në Shqipëri, ju se keni vërre? Uh, jo, ata anketuarit në fakt nuk ishin vetëm klientët tonë. Kjo anket është bërë uh, me intervista në rrugë uh, dhe që që 20% të anketuar dhe ishin edhe kishin marrë dhe kredi uh, uh, në institucionet e mikrofinansës. Në qofse uh, keni dhe të zonat e tjera, uh, 60% kishin përdorë shërbimet sistemit bankarë, pra ose karta krediti ose overdraft ose kredit tjera, pra ishin dhe 20% ishin që nuk ishin përdorë asë një herë kredit. Që këshu është një mix që i cili në qofse se shohen po të përkësirë në, në, në atë që përfajsohet sot, dhe më thënë mund, mund të mund të përfersoj dhe situatën në Shqipëri. Të intervistuarit janë pyetur për këtë pyetje, pavarësisht dhe më thënë normalisht nivellit të tyre të kreditimit apo më rrallë. Pra të mësën këtë përgjigje vinë nga qydetarë të ndalu në rrëmë. Uh, ne pëjmë anketime dhe pjëtësorë gjithë vitë, uh, sepse duham të shikojmë se ku është tregu, duham të shikojmë të përstatin produktet tona, duham të shikojmë impactin ton, uh, dhe duham të shikojmë edhe ku është vështërësia apo nevoja për financim, uh, nevoja për financim në treg në, në, në vitët që vijim. Që është një pjesë e traditës ton tashme për uh, gjithë vitë për të bërë anketimet të ndryshme. Dhe dhe mu që asaj ndimojnë të dhënat të tila për të ndoshta edhe identifikuar dhe ofruar produkte që i shëbëjnë egzaksisht qytetarve? Sigurisht që këto anketime janë bazuar në, po themin, të regullë masit, pasi janë anketimet pa fokusuar në një klientelë spesifike. Por gjithësësi orientojnë institucionet në dizajnimin, në e produkteve të saktuar të kredis, që të orientohën në këto nevojat për saktuarat. Se në që se flasim për nivelin ose kërkesat për rushim roba kë janë nevojet bazike, kjo kërkon dizajnimin e produkteve të saktuar në modelin e kredive konsumatore, kredive të shpejta, që ti qasen në mënyrë sa më efektive, sa më mirë, këti segmenti. Që flasim për pajisje shpijake, ose për delë pajisjeve shpijake, kjo është një orientim, që edhe në, në funksion të, të kapaciteteve e financiarje, kanë institucionet tona, pasi ne kemi projekcionet tona financiare, në bitë cilat ne delivrojmë kredin, pra disbursojmë kredit, të vlerësojnë që këtë të regjë i synuar, ose kjo një që të regjë të ka hapsirët mjaftushme, ku këto institucione mund të investohen për mes risive teknologike, sepse sigurisht që këto produkte kërkojnë në risi teknologike, për mes produkteve të kredis digitale, për mes produkteve të kredis shpejt, në përsaktime teknike, dhe në një farë njërë janë një orientim i qënësishëm dhe i dobishëm, për këto institucione për të ndërtuar strategjitë afatmesme, mesme, ma dhe dhe strategjitë afa, afat gjata. Sëpse këto gjetje sigurisht nuk, nuk relatojnë me një kodë saktuar. Janë gjetje, po flasë këto analiza, të cilat si të regojnë, analizojnë situatet të regut, që vjenë si redhoj e faktorve ekonomik në fa, një periud afat mesme. Zëtëja i din, a, a kanë dimuar mikrofinansat a, edhe shqytetarë që kanë pasur nevoj për ushqim Apo nuk shkën Ne, ne nuk në rezulton që arsyja marës një kredije, edhe po që e vogullë tjetë ushqim. Mund të jetë më shumë e që thëtë ju që parë iPhone-i. iPhone-i, elektrishtë <laughs> të pjakë... Mund të jetë më shumë kjo se sa uh, hali, ose nevoja, ose ushqimi. Këto janë uh, tjetër gjë. Të shkëm pastaj taj të kë uh, pisa tjetër atyri që kanë përdorë borç të kë familjarët, apo matin në disa raste o, edhe para me fajde? Një të shumë i fort që matet për gjithdo shtetë, është kredia uh, për individ dhe biznese ndaj GDP-s. Pra, kredia jo për institucionën publike, po për individ dhe biznese nga banka dhe institucionën financiare, ka i raport. Shqipëria në Mosga e ka rrëth 38%. 18% ishte për kredin konsumatore. Unë e di në total 38%. Vëndë si e zhvillurë e kam bitë e 100 Pra, në një pami e të përgjishme, ka hapsir ende që institucionët financojnë më shumë, të gjithë banka dhe jo banka bashkë dhe individet financojnë më shumë ne e dim shumë që nuk kemi jo çdo individ ka llogari bankare, jo çdo individ ka markë kredi, ndërkohë që vendet e zhvilluara kjo fazë është kaluar. Do thënë, thonë janë të gjithë me kartë krediti, me llogari bankare, kështu që, që hapësira ekziston. Dhe një, një rol këtu e ka dhe mikrofinanca. Ëh, sepse jo po, mund. Jo mund të mund të kthejmë në mënyrë efektive në këtë diskutim, mm. më parë për mund aty emigracioni si një problem i madh. Sigurisht që ky është një faktor madhor që ne do t'i përshtatemi. Ne nuk mund ta ndryshojmë. Po çfarë mund të bëjmë ne për të përshtatur vetën institucionet tonë në një, ton, një perspektivë ata Diversifikim produktesh për të orientuar në ato shërbime, në ato produkte, në ato nevoja ende të paplotsuara, të mbi basë të cilave ne mund të mbajmë të realizojmë që në shpërmërin financiar dhe të rrisim aktivitetin tonë. Me të dojë zotë, zotëria për mundi faktin që raporti i të prisës kredisë të sistemi bankar me, me prodhimin dhe brëndshën brutë është i të, të shumë i rëndësishmë që të regonë që ka ende mm. këtë të që të plotsohet me produkte dhe me shërbime të reja financiare. Kjo duhet jetë një objektiv, si pas strategjistë të shdoj institucioni, që të plotsoj rritjen në aktivitetit, ose të realizoj rritjen në aktivitetit, duke u balfaquar me këto kriza, si që është dhe rast i emigracionit, që është një fakt konkret, që ne vetëm mund të i përshtatim. Ndërkohë, kemi folur për rolin që mikrofinansa ka edhe në edukimin, në partneritetin me bizneset, shpesher thamë plan e biznesin që asata vetë nuk ndoshta do t'i kishim menduar, por një aspekt është edhe pjesa regulatore e shtetit. A ka asot tregu nevoj për ndryshime, apo qëfar letësish mund t'ishin ndoshta fonde garancije sovrane për të lejuar akses të kju, që të keni një kreditim në shta më të lirë, që të keni mundësi me pas të financoni qytetarët dhe bizneset? A, e, absolutisht, në vërësit sektorit, e, e, absolutisht, do me thënë, në sovrane, kanë qënë një shëmbull që ne mund të ishim pjesë, edhe me ndoj që do, do kishim dhënë një kontributë, absolutisht. Këto skema mund transpozohen në të transpozojnë sektorët ndryshëm, në nivellet ndryshme, ku ne mund përfshiemi, Uh, si që është bujëtsia, uh, kemi pasur biseda me Ministrinë e Bujëtsisë, kemi pasur edhe një prezentim të një raporti mbaj mëndë të bankës botrore mbi financimin e bujëtsisë, dhe tipikisht bujëtsia është një sektor që financohet masivisht në, në numër kredish nga kës segment që ne përfajtësojmë, kështu që pa tjetër të të bërit pjesë, do e nëziste më shumë, do ullë koston dhe do riste efektivitetin në maksimum. Kështu që kjo po mund të ishte një nga gjerat që mund të bëshin me ndoj më mirë, uh, pasaj ndërhyrjen produkte specifike uh, ka nevoj për të uh, zhvilluar, për të përkraur, uh, ne uh, kemi një produkt që qëtë faktoring, i cili më faktor shumë i rralë në treg, ka egziston në treg për shumë vitesh, por me një portofoll stabil. Se shë uh, pak i njohur nga, nga bizneset dhe pak, pas një, një numër i vogën, se e ofroni si, si produkt? Shumë pak. Uh, shumë pak. Vigje uh, për be... faktoring, në shë prezent që vidin 2006, i, no. i modifikuar, por ende Prezent si licenës, prezent si ligjë, por jo shumë prezent si, uh, uh, po themi, uh, aplikim. Përcaktim i të gjithë halkave të workflow-të uh, që ka. Pra, si, si bëhen si këto fatura, si financohen këto fatura, ku është institucioni që i financonë, a mund bëhen në përmjet një platforme, uh, që farë të drejte ligjore ka një institucion në ekzekutimin e faturës e tjere tjere ka, ka gjera më teknike, kështu që pa tjetër. Ka edhe bujëtsia në këtë raport bankës botrore. Do të ishte produkt shumë i mirë. Produkti faktoringut ishte një nga elementet kërësorë që përmëndi si, si financua si sektorit. Besoj edhe zënje muja si presidente e shqoqatës mund të keni më shumë për të tëndë për nevojat që ka i gjithë sektorit? Ah... Ne kemi qënë aktiv në fakt në komunikimin e të gjithë nevojave tona, si me regulatorin me Bankën e Shqipëris, ashtu dhe me Ministritë e ndryshme, sigurisht në momentet e ndryshme kur kemi parë që ka qënë e nevojshme, dhe sigurisht komunikimi unë më, më i madhe qënë në momentet e pandemis, apo më pas me, me garancitë sovrane, ku neve u lamë pak jashtë dhe mendojmë që do të kishim dhënë më te për kontribut dhe për këtë arsye ishim dhe më thënë edhe aktiv për të për për që në pjesë, por dhe me Bankën e Shqipërisë kur kë është bërë fjalë për dalin e regulorëve të fundit, të më thënë përsej për këtë kredis konsumatora e më rralë. Që kështu, ne vazhdojmë dhe jemi në komarkim, kemi dyrë të hapura për të dëgjuar, sigurisht jemi të respektuar në tavolinën e bisedimeve në regulorëve të ndryshme që dalin, jemi gati me ekspertizën që ne kemi sigurisht për të naftuar në, në, në tavolinat të cilat shtojnë vlerë për ligjet të cilat kanë në hapsirë akoma për të rëgluar si që është faktorinit apo që raja financiare si që përmëndi dorini, uh, që këshu, po, jemi të hapur edhe duham që të kontribojmë në përmisimin e regulore dhe ligjeve në fuqie dhe, edhe për ndimuar në sisteme financiar. Nuk është, dhe më thëna, e që neve uh, gjithemi gjithmonë, uh, historia e, e mikrofinancës uh, në treg është rrëz më tërë përse 25 vite. Uh, Ekspertiza që ne gëzojmë përse e përket një uh, këti tregu uh, dhe zingjyri të shimor të këti tregu, është uh, me vlerë për gjdo, gjdo, gjdo tavolinë uh, normalisht në bisedimi përse e përket ekonomisët për i vëndi dhe dhe të shton të vlerë. Uh, në lidhje pastaj me, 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 me kredin konsumatore, uh, ne kemi folur disa herë, uh, sigurisht që uh, ju e dhatë dhe grafikun e E normës efektive të interesit i cili po shkon nga 178% brënda 2 viteve në 100%, sigurisht që në këtë kurb do duhet që të kemi një parashikim ku do të shkoj, eh? sepse kurba e rënjës është e lartë... Po, aritmetikisht, si pas formule, të gjithë 7% që me, me tavanin për 3%... Ajo detaj që nuk doli, dhe, dhe, ajo normë që shfaqet, është për kredin 0 dhe i 200 mil e reja. Po. Po. A e dini që për segmentin 200 mil e reja dhe i 600 mil e reja të vanë është 34% në diska Po. Që ne e konzervëm shumë të ullet dhe dhe, dhe në të kuri dhe ka, ka dhe në efekte që tani në të kurjen e financimit. Po. Ka shumë mikrofinansës që ka ndal nga i segmentës se për që që nuk të përbalojnë do. Me kosto që kemi uh, atë segment 200 dhe i 600 nuk e financajmë do të? Por për ta përmbyllur në fund për të shkuar drejt një hapi tjetër, duat të flas zotit Muçan Meu për pjesën e vizionit. Ku do të shkojnë mikrofinanca shqiptare? Drejt ku është etapa objektivi që ne ne synojmë? Ë institucionet e mikrofinancës shqiptare ose thon ndryshe sektori mikrofinanciar shqiptar si pjesë e integruar ose pjesë integrale e sektorit financiar do të kuptohet të gjithë ndryshimeve, të gjithë evoluimit të tregut financiar. Këto institucione në mënyrë të balancuar, realizojnë misionin social, që u përmënd, dhe sikurisht kë misionin të rektar. Mikrofinanca do të duhet së pari të zjeroj aktivitetin për mes produkteve dhe shërbimeve të reja për të ju përshtatur konkurences aktive në trek. Së dyti, duhet të modernizoj sistemet e menagjimit të, në të gjitha nivellet dhe mendoj shumë e rëndësishme për mikrofinanca në është që të orientoj përmes mes saj dhe përmes aktorëve saj, dizenjimin e një ligjë për mikrofinansën. Sigurisht, shë ligjë për mikrofinansë është një diskutim që kërkon një një, një, një hapje të gjithë të gjithë institucionëve, diskutim mesnesh dhe pastaj paracitin e këtyre ideve në të gjithë ato halkat ligjore që janë komisionët parlamentare dhe mëndej parlamenti Shqipërisje miraton, Por vizion është që një liqë për mikrofinansët do të formalizoj më mirë, ose do të form formalizoj më mirë aktivitetin e këtër institucionave, dhe që ka është me rëndësishme mundësin që këto institucionave të atraktojnë depozita, fonde, që janë një element shumë i rëndësishëm për të garantuar një rritit që Për të mbyllur dhe për qenë korrekt në kohën të e televizive, do të thoja që më bështetje qeverisë mund të orientohet në dy të rëndësishme. Uh, mundësimin e garancive sovrane, që ne i quajmë garanci sovrane, po që në fund janë fonde e garancie, ne kemi pasur eksperienca shumë mirë me fondet e garancisë, mm -hmm. që të në mbulojnë disa riske, dhe në bikë bazë kostot e fondeve që ne marim janë më të ulta, dhe së dyti në përfshirin e këtyre institucioneve, në projekte të pritshme, të cilat kryesisht do të orientohen në sektorin e bujqësisë. Të gjitha institucionet, në forma ose në nivele të ndryshme, kanë eksperiencë, kanë networkun, kanë database kanë dhe know-how në mjahtushme që ti implementojnë të projekte në mënyrë të sukseshme në sektorin e bujësis, për jo vetëm. Edhe për fakti që sektorin e bujësis është një kontribuos shumë i madhë në prodhim në brëndshëm bruto si që në përmonda. Gjithës si të gjitha këto qështje, si të qështje që kërkojnë diskutim, kërkojnë një, një mëndjet hapur nga të gjithë operatorët, dhe që mund të mund të njësin ose mund të uh, lanqojnë një iniciativ që do tjetë frytë dhënse për qëndru shpërin, viju shpërin dhe konsolidimin e institucionën mikrofinanciare. Në fund një koment shkurtër, zoti, a i dit nga ju, eh, deklaruam që evolimi i mikrofinansës shkojnë nga lecimi i ko së shpejt, pranis fizike të të shumë pikave, sot jemi drejt aplikacioneve, një pjesë e madhe e kanë, një pjesë po e, e zhvillon edhe miliona euro të hedhura në vitet e fundit pikërisht në fushën e IT-s. Kush është hapi radhës për mikrofinancën? Çfarë do të shohim vitet më vijnë? Po, si që dhe kolegu, mund të shojmë më e depozitave nëse lejohet me një iniciativ ligjore këptohet dhe pagesat. Po, kur në depozitat do të kene dhe interesa më të larta krasë të tyre bënkare? Sigurisht që po. Sigurisht për që në më atraktiv? Dhe kredita dhe ullit, dhe interesi për kredin dhe ullit. Dhe depozitat janë, ose interesi depozitave është element që e e përcakton të rritmë. Hmm. Ne mund të kemi atë pjesën tonë që të atraktojnë depozita me interesa më të lartë të sistemi bankar, po gjithë si të regu ka ma gjinë e ti që ne duhet ti të respektojnë. Zoti Muqa, Zënja Muja, zoti Aydin, zoti Rame, e falenderit shumë që ishet me mua sot në Insight. Falenderit. Falenderit. Falenderit edhe ju dashur dashërmi, të dhe si gjithmonë, ditën e premte ku bëjmë një përmledit të gjitha zhvillimeve kërësore ekonomike të javës. Në të mirë.